dhe këto janë shpifje shumë, shumë të ulta, që si përpina fëmija të dëshente limo t'i kushtjetër, të finansua o shpozorue, qartë kështu të mund që dihet prej popullit tonë. Po, sa i përket atina personit në fjallë, që e ka bat shpifje në ulta, edhe të tërpshme, normal që s'kemi nejë dur kryç, kemi jetë, më thonë, procedurave ligjore, kemi përkatit padim, dhe përshka të disa pengesave teknike, dhe risa tja gjejmë adresën e nume telefonit e shka do të ati personet e fjallë, nuk e kemi deponuar besaj, besaj dhe shpesaj nesër, nume telefonit me mërë, lehtu forët. Gjamia Matini edhe Gjamia e Veternikut e deponojnë padim në gjëkat, e nëse ka najtro drejtësie, ati shpifësit edhe të tilë dhe soj të tyre do që të regohet vendi, nëse ka najtro drejtësie. Nëse nuk ka, atëherë ata do të vazhdojnë, sepse ata në gjitha sistemet ishin mësue edhe para lufte, edhe në lufte dhe mas lufte, me shërbimet të haftet, më shefta me bashkëpunue, me bo shpifje, dhe këto janë shpifje shumë, shumë të ulta, që si përpina fëmija të dëshente limo t'i kushtjetër, po ja ka bo një farë shërbimi, një farë nderi, ja u ka bo këty në dy gjamive, ja u ka përhap, imam, imam, mu po më interesën, nga qëfar ponde është financu gjamia e matit? Ty nëse ti interesën, normal, qëfar fonde është unë thirë mu në emisionat. Të kom thirë, nuk e ardhë. Të kom thirë, nuk e ardhë. Ja, nuk e kom nivelin në me ullë me ato shpijë. A më ndëgjëm. Ej, se ke ndëgjëm. Sikur në Ramazan, am këthi në Ramazan, po s'pa ta mujtë me ardhë, pa të pas me bisedu veç me mund 4-sy. Edhe vi, edhe centëm cent, edhe krejt kalzëj, qyshe kanë shu familja Krasniqi venin, se dhe veni kërën shu aty ka pas shpifje prej media dhe tatë hershme, që do mos prej kohës ditore, se gjoja se ajo vend e i prom publike nuk është i familjes Krasniqi, dhe ata vlezdit të Skenderëve i Smet Krasniqi e pa të nshu vendin, edhe dal nga dal e morëm lehen undërtu gjamia. Do më thonë shpifjet prej kërën shu parcela, është kontestu se nuk është gjoja se prom private, po është publike, nuk kam undërtu kërë. Nga kush është financu e studio është e hapur kurdo? Po, i vim bisedojmë kur duesh ti, sa është problem, krejt protestin, krejt rrëdhën, ajo është mune letë, është financua, është sponsorue, qartë kështu të mund që dihet prej popullit tonë, prej popullit të Kosovës, dhe pastaj punën finale e ka përfundue shoqata bamirëse e Katarit. Do më thonë, tre pjesë janë prej popullit të Kosovës, kryesisht gjemati i gjamis, dhe sa pjesë e katërt është prej shoqatës bamirëse të Katarit, e cila i ka dhënë mjetet për mes kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, që shteti ka qasë dhe mundet me i kontrolu këtë ato. Faleminderit shumë, imam që u përgjigjet në telefon, kërkojnë djes, po u lakua, u diskutu, po e nuk desha që mës me japë apsir të mjaftushme në korekcin ti me gazetareske. Faleminderit. Jo, të shkufa problemi, po ajmë i lazime me pas takë burni, edhe trimni kërkon fale publikisht, edhe ajë trimi kërkon fale. Ajë shpivë si nuk kam e kërku fale, po heret avon, a shka një vjeta, dy, a tri, na... Zbashku me gjematin tonë dhe gjamine veternikot me të dhëtë përbohme në gjukatë. Krejt gjamia, që vishë atë mërë, krejt gjamia, që vishë atë mërë. Që e thot ligjin ashtu që është ishkrum, atëherë aj do të merë denimin e ti të merituar, edhe para gjukatës të para njerëzë e ka marë. Se vesh njerëzë që kanë folë zhije tërë për ta, mi aftana ja. O, ajtë në studio këtu mërë le që kanë folë zhije. Dukë e boksi shpifje, që ndero vetën me to. Faleminderit shumë.